Vitet më parë u bë lajm që Forca e Sigurisë së Kosovës bleu disa dron Bayraktar, emër i njohur ky për të gjithë si mjet ushtarak, sepse dëgjojmë vazhdimisht, por me sa dron është pajisur FSK dhe a do të vazhdoj blerja e pajisjeve të tilla në të ardhme? Furnizimi me pajisjet për Forcën e Sigurisë së Kosovës ka vazhduar për vite me radhë. Vitet e fundit është intensifikuar për shkak të faktit që përmenda më herët për fazën që do të hyjmë, pra nevojiten sisteme më të reja të armatimit, në këtë rast edhe sisteme të ndryshme ku përfshihen dronet, artileria dhe element tjerë, me të cilat Forca e Sigurisë së Kosovës është duke pajisur dhe do të pajiset në vazhdimësi.